Të nderuar televizionistë, për shëndetje. Do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Trita Televizion. Ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Shqipëria është gati që të presë qindra afganë, jetët e të cilëve janë të kërcënuar nga situata e sigurisë. Në lidhje me këtë, ka shprehur dhe ministrja Olta Gjatshka, e cila me anë të një postimi në rrjetin social Twitter, ajo shprehur se ne jemi në krah të aleatëve tan, gati për t'i garantuar sigurinë dhe mirëqenien e tyre. Shqipëria ka nisur punën për të përgatitur vetë strehimin ku do të qëndrojnë afganët. Në Shqipëri pritet të vinë 450 persona të cilët do të strehohen në zonën që lidh Tiranën dhe Durrësin. Ardhja e tyre pritet të realizohet punditësh. Jo çdo person do të lejohet në fakt që të strehohet në Shqipëri, po sipas marrëveshjes është specifikuar që do të pranohen vetëm ata që kanë qenë bashkëpunëtor të Aleancës së NATO-s SHBA ose gra aktiviste dhe intelektuale, siç ka specifikuar dje kryeministri i vendit. Një ditë pasi Shqipëria dha okay zyrtarisht për të pritur afganët, vendyjen ka nisur përgatitjet për pritjen e 450 personave fillimisht, sipas një marrëveshje të detajuar. Tirana dhe Durrësi do të jenë dy qytetet ku do strehohet grupi i parë, teksa mbërritja e tyre pritet të bëhet brenda pak ditësh, ndonse nuk specifikohet një datë konkrete. Qytetarët afganë që do strehohen në vendin tonë kanë punuar gjatë këtyre viteve në SHBA dhe në NATO, si dhe aktivistë, dhe mendohet se do të jenë shënjestra hekmarrjes talibane, pasi këta të fundit morën pushtetin, prandaj largimi i tyre është i pari si emigrant. Strehimin e tyre ka konfirmuar dhe ministrja Olta Gjatshka, e cila me anë të një postimi është shprehur se Shqipëria është gati të presë qindra afgan. Shqipëria është e gatshme të presë qindra afgan, jeta e të cilëve kërcënohet nga përkeqësimi i situatës së sigurisë. Ne qëndrojmë krah për krah me aleatët tonë, të gatshëm për të garantuar sigurinë dhe mirëqenien e tyre, shkruan ministra për Europën dhe punën e jashtme në Twitter. Pas Shqipërisë dhe Kosova ka dhënë dritë një shile për të pritur afganët, e ndërsa një vendim i tillë është pritur pozitivisht nga ndërkombëtarët, të cilët kanë vlerësuar vendin tonë si një vend i denjë aleati NATO-s dhe i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Organizata ndërkombëtare e migracionit dhe një tjetër organizatë e njohur pritet të kryejnë operacionin, ndërsa ardhja e tyre në vendin tonë do të bëhet me avion ushtarak amerikan. Tani që talibanët morën pushtetin në Afganistan, jeta e tyre rrezikohet, e për këtë arsye NATO dhe SHBA po marrin përsipër strehimin e tyre në disa vende të ndryshme, pjesë së cilës është dhe vendyn. Shumë afganë që kanë punuar me forcat e huaja kanë frikë nga hakmarrja e militantëve taliban për shkak të punës së tyre. Kryeministri i vendit Edi Rama i thot me plot bindjen se tashmë Shqipëria është një destinacion turistik dhe padyshim që ky është një lajm i mirë. Përmes një shënimi në rrjetin social Facebook, Rama tregon se vetë në të dyja javët e para të gushtit kanë hyrë 859.316 turistë dhe rreth 4.5% më shumë se e njëjta periudhë 2019-s, pra të më thënë para pandemisë. Shqipëria është një nga destinacionet më të preferuara për turistët e huaj për të kaluar pushimet, dhe këtë e kanë treguar edhe shifrat. Nga data 1 deri në 15 gusht në vendin tonë kanë hyrë mbi 800.000 turistë të huaj në Shqipëri, një shifër e bërë publike nga kryeministri i vendit Edi Rama. Ajo që krevoj qeverisë është kujdesur të theksojë është kjo shifër është 4.5% më e lartë se në vitin 2019, pra para pandemisë. Mbi 800.000 turistë të huaj në vend për një periudhë 15 ditore, por kthehet në më shumë të ardhurat për sektorin e turizmit në vend ton, që ka qenë dhe një nga sektorët më të goditur si pasojë e COVID-19. Lajme të mira për Shqipërinë, destinacioni turistik. Nga data 1 deri në 15 gusht kanë hyrë 859.316 shtetas të huaj, që janë 4.5% më shumë se e njëjta periudhë 2019-s, domethënë para pandemisë, shkruan kryeministri i vendit Edi Rama. Turistët nga Kosova janë më besnikët e bregdetit ton, të cilët asnjëherë, as në verën e vështirë të 2020-s nuk e praktikën Shqipërinë. Kjo ka sjellë një trafik të rënduar në aksin Milot-Lesh, pasi shqiptarët e Kosovës preferojnë më së shumti bregdetin e Shëngjinit, kjo edhe për shkak të afërsisë gjeografike apo dhe çmimeve më të favorshme krahasuar me ato se çfarë ofron jugu i vendit. Më pas rënditen polakët dhe ukrainasit, por të ndjekur edhe nga zviceranët, të cilët preferojnë një pak vendin tonë. Vjen pa u ndalur puna për shuarjen e zjarreve në vend. Ministria e Mbrojtjes deklaroi se aktualisht po punohet për vatrën e shfaqur në anën tjetër të termalit të Turbunës, e cila është zhvilluar në ndikimin e erës. Ndërkohë, situata paraqitet problematike edhe në Mirdit. Në fshatin Mërlung, flakët u janë afruar banesave dhe ka nisur evakuimi i disa familjeve, ndërsa në Rrezik është dhe fshati turistik Katundi Vjetër.
Vion të jetë i rrezikshëm me zjarri i cili ka përpir 10 hektar tokë në majën e Runës në Kukës, ku prej disa ditësh kjo vatër vion të jetë aktive dhe shumë problematike. Ndonse në dhere janë angazhuar forca zjarfikse, punojnë një stupiorës dhe të komunitetit, zjarri nuk është shuar ende. Pritet që të bëhet ndëryrja nga ajri pasi situata paraqitet e vështirë. Situata e zjarrit të rënë në majën e Runës në njësinë administrative Malzi Bashkia Kukës vazhdon të jetë problematik me gjithë punën e bërë nga forcat e angazhuara nga bashkia e Kukësit dhe forcat e DMR-s Kukës. Sot nga bashkia janë angazhuar 10 forca të MZSH-s, 6 punojës të pyjores, 4 nga komuniteti dhe 15 forca të DMR-s Kukës në pritje për helikopterin, thuhet në njoftimin zyrtar të Komisionit të Mbrojtjes Civile në prefekturën e Kukësit. Ndërkohë situata paraqitet problematike dhe në mirëditë. Në fshatin Moluk, flakët janë afruar banesave dhe ka nisur evakuimi disa familjeve, ndërsa në Rrezik është fshati turistik Atundi Vjetër. Në terren ndodhet forcat e ushtrisë dhe zjarfikset, të cilët po punojnë për të shmangur rrezikun. Përmes njoftimi për mediat, ministria bën me dije se 42 efektiv të forcave të armatosura dhe rreth 30 forca të pushtetit vendor po punojnë për vatrat e zjarrit në fshatin e Fufusharsit dhe në fshatin Dar të Pukës, ku situata është delikate dhe po punohet nga ajri me helikopter për ta izoluar. Në fshatin Thirr aktualisht situata është më e qetë dhe po punohet për vënien nën kontroll të flakëve, ndërkohë vijon sërish operacionin nga toka dhe ajri. Lufta me flakët, si duket, do të vijojë deri në fund të verës, deri kur fillojnë shirat. Pavarësisht punës disa ditore, situata e zjarrëve është problematike në disa vatra në veri të vendit. Aktualisht situata është në kontroll, ndërsa në terren ndodhen zjarfikset, ushtria dhe shërbimi pyjor. Ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu njoftoi se në maternitetin mbretëresha Gerlandin është vënë në funksion laboratori i ri, ku do të kryhen rreth 160 dhoja analizash. Manastirliu tha se në të gjithë vendin janë hapur 10 të tilla, ndërsa tetori pritet që të vijë në funksion laboratorët e analizave në 18 spitale publike në vend. Në maternitetin mbretëresha Geraldin hapet laboratori i ri që do të shërbejë për kryerjen e rreth 160 dhojeve të ndryshme analizash. Ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu gjatë inspektimit në maternitet, teksa tha se në të gjitha spitalet publike të vendit janë bënë në funksion 10 laborator nga 18 gjithsej. Shpejt kemi shtrir gati në 10 laborator pra publik, ndërkohë që janë 18 të gjithë spitalet të cilat përfshihen pra në këtë projekt të madh. Dhe që patushim do të arrim, besoj, në brënda shtator të torit, që i përfundojnë pra të 18 për laboratorit publik në mënyrë që gjithë të futen në këto projekt dhe të kenë mundësi pra që të ofrojnë me standarte dhe cilësi gamë e gjithë analizave laboratorike. Pa për janë duhet analizave të kryve në të gjithë spitalit, ndërkohë që ne do dhjojmë të mërstime në shërbimeve në shtetarëve, por ky është një hapë të vërtet cilësor që po bëhet për nga pikamja e kompletimit të diagnozës dhe ndjekjes së terapive të mjekimit ose mundjeve për të gjithë qytetarët dhe pacientët. Manastirliu tha se laboratorët e ri nuk do të jenë ndihmë vetëm për pacientët, por edhe për vetë mjekët, nisur nga fakti që këto laborator janë të përfshirë në një sistem digitalizimi ku ruhen të gjitha analizat e kryera për pacientët dhe mjeku ka informacionin e plot për ta. Një aksident i rëndë është regjistruar me zitën e sotme në rrugën me Kaldrëm që të çon drejt Kalasë. Beratë, dy të rinj Suela dhe Rald Çafa kanë qenë duke zbritur me motor nga Kalaja në drejtim të qytetit, por janë përplasur me mjetin tip Benz që ndodhi i parkuar në anë të rrugës. Pra një aksident i rëndë është regjistruar në rrugën me Kaldrëm që të çon drejt Kalasë Veratit. Dy të rinj mbi një motor janë përplasur me një Benz të parkuar, Suela dhe Rald Xhafa, të cilët janë në gjendje kritike për jetën. Dy të rinjt kanë qenë duke zbritur me motor nga Kalaja në drejtim të qytetit, por kanë humbur kontrollin e motorit dhe janë përplasur me një mjet tip Benz që ndodhej i parkuar në anë të rrugës. Përplasja ka qenë shumë e fortë dhe dy të rinjt më pas janë përplasur në tokë. Të plagosurit Suela dhe Rald Xhafa janë transportuar drejt spitalit rajonal në Berat në gjendje të rëndë. Mjekët e spitalit të Beratit konfirmojnë se gjendja e tyre është jetë kritike dhe ata pasi i kanë dhënë ndihmën e parë mjekësore, po i përgatisin për t'i transportuar në ambulancë drejt spitalit të traumës në Tiranë, ndërkohë që nuk dihet ende se çfarë janë mes tyre dy të rinj që mbajnë të njëjtin biemër. Policia ka shkuar në vendngjarje dhe po punon për zbardhjen e shkaqeve të aksidentit.
Një aksident i rënd ka ndodhur pas ditën e së hënës në aksin rrugor Durrës-Kavaj. Një automjet tip Toyota me targa greke ka përplasur një motorciklet në të cilën pothuajse dy bashortët Eduard Dajaku dhe Bajamet Dajaku. Nga informacionet paraprake mësohet se gruaja ka pasur dëmtime të rënda në kokë dhe është në gjendje kritike për jetën, e cila është dërguar menjëherë në spitalin e Durrësit, ndërsa bashorti ka marrë lëndime të lehta dhe ka qëndruar në vendngjarje. Në vendngjarje ndodhet tashmë policia dhe grupi hetimor, të cilët po bëjnë kyrjen në vendjarje për të përcaktuar rrethanat e aksidentit. Një këmbësore ka mbetur e plagosur ditën e sotme në Korçë. Aksidenti ka ndodhur në vijat e Bardha. Nga informacionet paraprake bëhet me dije se makina tip Mini Cooper me targa AA397BA ka përplasur 20 vjeçarin identifikuar me inicialet AS duke lënë pandjenja. Përkatësisht, aksidenti ka ndodhur në lagjë numër 17 Korçë tek terminali autobusave. Ambulanca ka mbërritur në vendngjarje dhe ka dërguar menjëherë vajzën në spital, ndërsa mësohet se ajo është jashtë rrezikut për jetën. Drejtuesi i mjetit identifikuar me inicialet EF është shoqëruar për veprimet moteshme, ndërsa policia po punon për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes. Banorët e Lumasit vijojnë protestën e tyre kundër ndërtimit të ujësjellësit që prek burimin e Sinecit. Ata me pankarta në duar kanë dalë në protestë para bashkisë së Kuçovës. Banorët janë shprehur se projekti është që të ndërpritet sepse inspektoriati i KMT-s në Tiranë ka dhënë vendim për të pezulluar punimet, ndërsa firma i vazhdon ato. Banorët e Lumasit janë drejtuar sot bashkisë së Kuçovës ku kanë protestuar për të kërkuar vendimin përfundimtar nga Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit në lidhje me punimet e ujësjellësit të burimit të Senecit. Ato thonë se IMT-ja Elbasanit doli në përfundimin se ishin kryeshkelje në këtë projekt duke adresuar qytetit e veta zyrës qendrore. Nisur nga kjo, banorët vijojnë të kërkojnë pezullimin e punimeve për ujësjellësin. IKMT-ja qendrore e vonon vendimin dhe në mos pasje të besimit të këmbartit e vetë, atere kërkon që të zvarrisin problemin dhe thot se do të sjell specialistit e vetë nga Tirana. Se një shprej e urtë popullore, që peshku i mase hatë voglin, po do t'ju ngecin grykës dhe kë peshku. Nuk e kam për ta kapërzuar, nuk e kam për ta gëzuar me pa fjallë. Kojmë të drejta tona, sepse po na cënohet e drejta jonë, po na meret gje e me shtrinë që ne jetojmë, pa atë nuk ka jetë. Po prishet mjedisi, po shkatruat çdo gjë që ata kanë parë dhe e kanë shkatruar, çdo gjë. Po pse të na mundojnë kaq? Pse të na mundojnë kaq? Se kanë shkatruar çdo gjë, kanë shkatruar 30 hektar pyll në Përlund, kanë shkatruar pyjet dhe tokat e tjera. Na kanë shkatruar vendin atje kur ashu tek burimi e tjera. Që këtë nuk e meritojmë neve, një zonë e mbrojtur. Nuk përfitojnë nga ky ujësjellës. Kur ne që në fillim i kemi dhënë një opsion kryebashkiakut, shponi të ujë të ftohtë, ngjiteni në malin e Barçit edhe përfitojnë tërë fshatrat, ta çojë edhe në Berat. Banorët hedhin dyshime se burimi i Sinecit nuk do të shfrytëzohet për ujë të pishëm, por për biznes, pasi ai në përbërjen e tij ka një përqindje të lartë shufuri, ndaj me shumë mundësi sipas tyre do të përdoret për banja termale. Arrestohet në Shkodër Kastriol të Gura i 44 vjeç i cili transportonte lëndë narkotike të njom. Në cilësinë e provës materiale 44 vjeçarit i është sekuestruar 286 kg cannabis sativa, ndërsa në Lushnjë është goditur një grup kriminal i shpërndarjes së lëndëve narkotike. Gjatë operacionit kanë rënë pranga 4 persona. Një sasi prej 286 kg kanabis i njom është sekuestruar në Shkodër në kuadër të operacionit policor Rapshi. Policia arrestoi Kastriot Guraj, 44 vjeç banues në Dobratë, Shkodër, i dënuar më parë për vepër penale dhe një ndim për kalim të palishëm të kufirit. Mbas informacioneve të marra në rrugë operative, se disa persona kishin kultivuar bim narkotike kanabis sativa në zonën Rapsh, Malsi e Madhe dhe po e transportonin në drejtim të Virmosh Koplik Shkodër, shërbimet e policisë në fshatin Rapsh gjatë orëve të vona të natës kanë ndërhyrë dhe kanë bërë të mundur bllokimin e mjetit që transportonte lëndë narkotike në gjendje të njom. Në drejtim të prokurisë vjen puna për identifikimin dhe kapjen e personave të tjerë si bashkëpunëtor në këtë veprimtari kriminale. Edhe në Lushnjë u arrestuan 4 persona në kuadër të operacionit policor Mërtishi. Policia nuk bën të qartë sasinë e kanabisit të sekuestruar, por thotë se këta shtetas u kapën në kushtet e flagrancës nga shërbimet e policisë në fshatin Mërtish, në banesën e fshatit Ligor Mihali, në një sasi lëndë narkotike dyshuar kanabis
administrativa dhe 800.000 lekë të rinj, të cilët dyshohet se janë përfituar nga ky aktivitet kriminal. Gjatë operacionit u bë arrestimi në flagrancë shtetasve Ligor Mihali 63 vjeç, Julian Mihali 37 vjeç, Ermal Mihali 35 vjeç, të tre banues në Mërtish dhe Erti Dhori 40 vjeç, banues në Divjak. Gjithashtu sekuestruan në cilësinë e provës materiale tre aparate celulare dhe automjeti i furgon, me cilën dyshohen se këta shtetas i kryen transportin e lëndës narkotike. Materialet i kaluan ndërkohë prokurorisë pranë qytetit të Shkancës së Parlushnjë për veprën penale, prodhim dhe shitje e narkotikëve kryer në bashkëpunim. Eci Motej, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka reaguar sot pas vendimit të shtetit të Kosovës për të strehuar afganët. Ambasada e SBA-ve në Kosovë me anë të një postimi në rrjetin social Facebook shkruan se Kosova i bashkohet SBA-ve dhe vendeve të tjera në thirrjen për largimin e sigurt të afganëve. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka konfirmuar se ka dhënë pëlqimin e strehimit të afganëve në Kosovë. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka reaguar sot pas vendimit të shtetit të Kosovës për të strehuar afganët të cilët kanë punuar me forcat e huaja e kanë frikë nga hakmarrja e talebanëve për shkak të punës së tyre. Ambasada e SBA-ve në Kosovë në një postim në rrjetin social Facebook shkruan se Kosova i bashkohet SBA-ve dhe vendeve tjera në thirrjen për largim të sigurt të afganëve. Kosova i bashkohet Shteteve të Bashkuara dhe vendoset të tjera në thirrjen se të gjitha palët respektojnë dhe lehtësojnë largimin e sigurt dhe të rregullt të shtetasve të huaj dhe afganëve që dëshirojnë të largohen nga vendi, thuhet në postimin e ambasadës amerikane në Prishtinë. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka konfirmuar se ka dhënë pëlqimin e strehimit të afganëve në vendin tonë. Osmani me anë të një shkrimi në Facebook ka thënë se ky pëlqim është nisur nga parimi njerëzor se nuk i mbyllet dyert asnjë që pa fajin e dëshirën e tyre janë të detyruar të lënë vatrat e tyre. Talebanët kanë marrë nën kontroll kryeqytetin Kabulin dhe e rrethuar nga të gjitha anët. E kjo bëri që shumë diplomatë dhe punonjës të ambasadave të huaja të fillojnë procesin e evakuimit nga frika se mund të pësojnë me jetë. Në momentin që talebanët kanë shpallur fitore në Kabul, presidenti i këtij vendi Ashraf Ghani është larguar nga vendi së bashku me kabinetin e tij. Qytetarët e Maqedonas janë ngritur në protesta ditën e djeshme për të kundërshtuar masat e reja anti-Covid që hynë në fuqi ditën e sot me turma njerëzish kanë dalë në Shkup ku protesta fillimisht nisi para parlamentit me pankarta në duar ku kundërshtonin vaksinimin dhe rregullat e reja të vendosura nga qeveria. Stop vaksinimit, lexonin pankartat e protestuesve. Nga dita e sotme, qytetarët në Maqedoninë e Veriut të duhet të tregojnë një certifikat vaksinimi për të frekuentuar restorante, kafenen ose ndonjë aktivitet shoqëror. Nëse personat nuk janë të vaksinuar ende kundër COVID-19, ata duhet të tregojnë minimalisht një dëshmi se kanë kaluar COVID-19 së paku para një muaj gjysëm. Autoritetet thonë se masat e reja anti-COVID kanë për qëllim mbrojtjen e shëndetit publik. Ndërkohë që ditën e djeshme në Shkup është mbajtur një protestë në motën Stop vaksinimit të dhunshëm. Sipas protestuesve, me këto masa qytetarëve u shkelin të drejta dhe lirinë dhe kjo bën që të diskriminohen qytetarët që nuk duan të vaksinohen. Protestat kanë nisur para kuvendit ndërsa kanë përfunduar para godinës së qeverisë. Masat e reja kufizuese, të cilat hynë në fuqi nga dita e sotme, merren pas rritjes së numrit të infektuarve. Vetëm gjatë ditës së djeshme Ministria e Shëndetësisë regjistroi 807 raste të reja dhe u shënuan po ashtu 10 viktima, nga të cilat pacienti më i ri është 28 vjeç. Qytetarët pa certifikat që do të shkojnë për kafe, drekë, koncert apo fest, ku janë të pranishëm më shumë se 30 persone, do të gjobiten me 250 euro. Gjoba për pronarin e objektit nga ana tjetër do të jetë nga 2500 euro deri në 30000 euro në varësi të madhësisë, ndërsa veç kësaj me 1500 euro do të gjobitet edhe personi përgjegjës. Të nderuar dhe rishikues, kemi mbritur në fund të edicionit informativ. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Ne do të takohemi sigurisht në edicione të tjera. Deri atëherë, kalofshi të mirë dhe mirë takofshi.